më shpejt se ju e mendonit, zbulohet data kur do të nisë emisioni Big Brother VIP. Prezantuesja Arbana Osmani zbuloi pak kohë më parë se shumë shpejt do të startojë the reality show Big Brother VIP. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Osmani tha se ky show pritet të startojë në muajin tetor, por nuk zbuloi asnjë detaj më tepër. Së fundmi, burime të sakta kanë mësuar se Big Brother VIP pritet të startojë në datën 1 tetor. Gjithashtu në faqen e Big Brother VIP në Instagram, pak ditë më parë u publikuan disa video të konkurrentes së parë të këtij reality show. Menjëherë nisën dhe aludimet e para se kush mund të jetë vajza me këmbët e gjata dhe flokët kaçurela që do të bëhet pjesë e këtij show. Sipas asaj që raportohet në media, bëhet fjalë për këngëtaren Sheila Haxhire. Eraldo Regjo ka treguar se do të ketë edhe personazhe të njohur nga Kosova që do të jenë pjesë e këtij reality show, por sigurisht që nuk tregoi më shumë detaje, duke na lënë të gjithëve surprizë.